Ajo dha mendimin e saj për Dua Lipën dhe Dafina Zeshirin, për të cilën shprehu se janë supervajza. Qëndrova pak me Duan, konsumuam një kafe familjarisht. Pastaj Dua donte të takonte, po em dhe bëm disa foto. Siç kam patur shumë komente të mira, kam patur dhe negative, si e takove që atë. Mua nuk më intereson e shkuar a Ledrit, as nuk ndikohem. As ai nuk e ka problem të shkuar në time. U takuam kur ishe 25-26 vjesh, kështu që nuk ka asnjë problem. Madje unë them shqyr që ka qenë Dua dhe jo ndonjë tjetër. Dhe me Dafinën kam raportit mira, është super goc, e respektoj dhe më respekton, ka thënë Sara.